mot jo them se si pas vlerësimeve tona, por jo vetëm tona, po dhe të komisionit të cilje ka bërë vlerësimin, ne kemi plëcuar plëtsisht 87 kriterë prej 95 sa janë, do të të kanë me 8 cilat I kemi plëcuar gatin, themi shumicën për I tyre, por është mbetë që të përplëtsohën krejtësisht. Ne me, kemi pas një bisedë këtu me përfaqësues të institucioneve, të cilat binë edhe këto kriterë, themi edhe të ministrive të caktuara të Qeverisë Republikës Kosovës, Ministrisë Punëve të Brendshme, Ministrisë Integrimeve Evropiane, Ministrisë Drejtësisë, pastaj prokurorin e përgjithshëm, kryetarin e gjykatës, në vërtet e Këshillit Gjyqësor të Kosovës, drejtorin e policisë, dhe jemi marrë vesh që gjithë këto institucione të punojnë në mënyrë që deri me datën 30 nëntor ne të përfundojmë tërësisht të gjitha kërkesat që shtrohen para nesh sa I përket liberalizimit të vizave.